Anë 4 pjesë e donë ti, ja? 25%. Që ta është ga, pasha zote qëre, ne si se më kanë rejë, shumë baba jo, fort, as vazë një ajo vë qëtej, për kërë këmë bëndi shka. A de, kërë më kanë rejë, kështo, që ta është rejë aty në më ka bëhajë. Edhe pëshe, o zëtë, një dit që më dorë këmë kërë të aty, këmë thonë, o zëtë, pëse si këmë gu, në të ku, sa mire e kanë pasë. O, ma herët kalunën, kur im kone e thmi, kështu, në qëku fillore, kështu. Që ku më bënë zishka që... Ka, ka u janë kone interesant. Dhe ku shëneja, ne i nësë sa kohë ki, thej shumë. Kë, në tes të këtë rëmë që e ka mëmorjen shumë fort, mëmorjen... Edhe është shumë konkret, nuk është abstrakt. Ka folë, më nëshme kuptu me herë adi, si me shkru me vizatu, më nëshme ditë në piktur, shamë... Kë folë, më nëme piktur, në qëka i të doshme thonë. Se kita njerë si... Ja, vëlla, që atë e pas ka kapim, se ka njerë se këmë të njerë, se atë të asmë. A, po kjo, kër e banë me qëllim që delë në tema, vëti të tërsan, ama kër të folë, adi me fakte, folë me data, me vite, me muj, me... Në morjen po, për në morjen po. Me shpjegu e shpjegan, veç... Por me morjen e ka shumë shumë. Dhe që ke vetëm vetë, që shke nuk jetë, kalëzë kur të karaj, kur bëhet, mas shumë të njerë. Mas shumë të njerë, shumë, a? Shumë, që se harran të u. A, edhe, o... Ja, o, zamërën, se... O, dhe mësëm që të me kojtë për mështë. Hajde, dhe se s'ki nevoj me kojtë, se një qërë zotë i gjemë një qërë. Gabim se se këmë gu. Hajde, po, hajde, që i ka posë për mirë, dhe... Ha. Njëherë, kur... A ne i natë, se që i kemë kushërit ka të shpi, që i thujnë, sa kohë ki i thujmë, na? Sa kohë, a ne i gjemë, a pëm letë ashtë të e se sitë. Lejëmë në lëtë folë të ashtë të në me njëri. Edhe, e pëtë, aja unë, a ne shumë herë e përdi kështu, po nga për cingësh, edhe një herë... Kri, kam i hapa të lukë, kam falë, së nëtë. Okej. Nuk e njëse për i kjesë në kutin, po ka kohatë. Që të janë të kje, e para fundit. Të kjesë, të qesë, që të qesë, vi gjuma qesë. Po, qesë. I tjetëri. A, të ja qesë, ja, bravo. A, shtu dhe. E uj? Meri, edhe uj, edhe uj, edhe uj, edhe uj, edhe uj, hajde dhe më vjen keqë, që lëmë që polisit, që polisit që ka luks. Më vjen keqë, më vjen keqë. Jo, lëmë që të po ujnë dhe i këtu ta sjelo grek. Dhe i të tavolinë, aty s'ta sjelo do dhere. Po, anë i desë këtëm. Anë. E merë albiu, si tani, aldi kusht të bindë. Kri, bëjë ma pak ma e këtëm. Që a përdo në gjithë, i gjithë në gjithë. Veç këtë që ka që në kompi, ma herët? Që ka që? Që ka që? Por që ta asë sënë zdo mja po, por. Që shtë të që kompi? A me shkone ma mirë, të vjetë. Apo unë është?